Kundër nga playmakeri Bashkimi që lëshon në fund një super pasim. Pikët e Daquan Lake. Burns e humbet në fund Atri, tranzicioni është yllit të Ray! Super përkrahje topi. Ka qenë ai qendra e vëmendjes së ndeshjes së sotme me përplasjet e tij në kosh, e pa edhe më herët në çerekun e tretë një alley. Armstead për Flatten. Aner Armstead. Armstead lëviz mirë. Jo për tjetër hapësirën, pasimi për Edwards, shkon me fat. Edwards! Akcioni ndeshjes deri tash. Ja topi që u devijua, mjaftueshëm për Edwards. Që më pas përplas topi në kosh. Pas kaputje. Provoj deri në dy shifra shkoj epërsia. E ju dhe Kastrati një edhe jo për X akcioni ndeshjes pa dyshim. Minuta në basket, ka një ndeshje. Në femër shkojnë një përplasje të topit nga Bailey. E ka një teknike për Bailey.